Dasma pa vëllezër nuk bëhet. Miku e shoku vjen për për hajr, por prapë kthehet në shtëpinë e tij. Edhe në raste vdekje miku vjen për ngushëllime dhe prapë largohet. Por vllau qëndron pranë teje deri në fund, i ndan me ty gëzimet, dhimbjet dhe hallet. Prandaj mos e humb vllaun për asnjë pasuri e për asnjë hatërmbetje. Vëllazëria është pasuri që nuk zavendësohet.